make us happy. There are smiles that make us blue. There are smiles that dry up all the teardrops as the sun beams dry up all the dew. There's smiles that make my business sunshine. There's the smiles that you give to me. Nëse autopsia, por së mos hyqni shikues të Report Televizion dhe të programit Da Sara, shikojeni pak atje. Jemi në Shkodër, në stacionin e trenit të Shkodrës. Treni sapo ka mbritur këtu, kameramani ishte gjatë gjithë udhëtimit me tren, ndërsa unë e prita këtu në Shkodër për të ndjekur këtë aktivitet që është nga më të rrallët që keni dëgjuar ndonjëherë. Në fakt është viti i dytë që zhvillohet, por i pari që jam unë këtu. Mos e thoni gjë njeriu, do shikoni një atmosferë të paparë kështu si për jashtëtetit. Dhe sigurisht intervista që premtojnë të jenë super, super, super. Albina, përshëndetje. Përshëndetje, wow. Shiko tani, mua më bëri shumë pushtypi pjesëmarrja e shumë personazheve publike, siç ishe edhe ti. Po. Është kjo një iniciativë personale e personazheve publike? Jo, nuk mendoj se është iniciativë krejtësisht personale, por sigurisht dëshira është personale. Iniciativa... Kështë të ftoj të bësh pjesë atëre, nëse nuk e ke marrë vetë iniciativë? Jo, iniciativën vetë e ka marrë, por kur organizohet pastaj në grup, ke parasysh nuk është më personale, po është e përgjithshme. Normalisht njoftimet i kemi marrë vesh në përmjet Hemingway, që është organizatori kryesor, me gjitha të, kjo është edicioni 2, shu që nuk është diçka e re për ne. Pa, është shumë e vërtet. Ke qenë tek edicioni? Patjetër, patjetër. Okay. Gjithmonë Shkodër. Faleminderit. Lutem. Do sorrë. Ori, si je? Më mirë, faleminderit. Je bërë shumë e bukur. Faleminderit. Dije po, është e pritshme nga ty në fakt. Oh, tani, siç vura re ka shumë personazhe publike, siç je ti. Të gjithë personazhet publik me një iniciativë të tyre individuale kanë ardhur këtu apo për shembull u bë sepse dikush të ftoi dikush? Jo, unë më ftuan edhe më ftuan me idenë që orë, nga që mua më pëlqen shumë jazzi dhe blues in fact, edhe më kisha shumë mall për të tilla aktivitetesh, edhe sot jam absolutisht e mallëngjyrë dhe jo për metaforë, po realist. Edhe e kam shjuar shumë për shumë arsye. Para asociimi me trenin, cilin kisha gati 20 vjet që nuk hipja dhe ideja e jazzit dhe bluesit ku në botë ishin në vitet 40, 50, 20, e kupton, dhe sot në 2017-ën edhe treni që është në këtë gjë që është, edhe njerëzit bënda shumë të lumtur, edhe gjithë kjo përshkrimi, do me thënë nga Tirana në Shkodër dhe me një mikpritje si Shkodra është entuziasmi është pa fund. Kështu që e gjithë gjë ishte shumë interesante dhe kur më thanë që edhe tema ishte vitet 40-50, u gëzova një çik edhe më shumë se të gjithë personazhet që unë dashuroj i përkasin asaj kohe, jam çik romantike, po hajt më. Ori, po të thosha që Luku ishte pritshmëri, po faleminderit. Edhe pavarësisht se ishte pritshmëri, habiti Luku jot. Të njëjtën që do thosha edhe për parfumin që njerëzit nuk e ndjejnë, që pavarësisht se është pritshmëri, ishte super. Faleminderit. Po sa më shumë qejf. Faleminderit. E di si më duket mua Ila? Sikur nuk ka aktivitet nga ato prej vërteti kështu si të jashtmit, që ti e lë të tiki kështu kollaj. Nuk i lej ato që kur jam këtu. Po ky nuk lihet zemër. E kanë çunat e kanë bërë me aq dashuri. Është viti i dytë, kanë 2 vjet që e bëjnë dhe e bëjnë me kaq shumë dashuri. Njerëzit e marrin kaq seriozisht. Ne kemi nevojë të qeshim, kemi nevojë të kërcejmë, kemi nevojë të lidhemi me qytetet. Treni na është dukur gjithmonë si gogol. Unë personalisht kisha 27 vjet pa ardhur me tren në Shkodër. Unë kam lidhur e rritur Shkodër. Kjo ishte për mua eksperiencë unike. Por që këtë kemi nevojë. Pse jo një tren nga Tirana për në Vlorë me muzik labe në të? Thjesht njerëzit lidhen. Në vërtetë është treni që është kaq i vjetër, po pjesa tjetër, gjithçka brenda ishte aq e bukur. Është shumë e vërtetë. Po fshi qef, siç di. Do vishti? Do na bashkohesh? Shihni pastaj.
Ua! Jo, më tregon njëherë kush je, se po të njoh. Dela. Kemi qenë në mision bash. Ah, okay. E më tregon se kush e ka kuruar këtë lukun tënd kështu apo thuaj si duke si zonja punës. Edit, a, tani ishte minimum që mund. Po me qef apo të pëlqen? Patjetër. Jam vitet që më pëlqen më shumë 56 vjet. Muzika si veshje. Po prandaj. E shijove udhëtimin? Mjaft, pafund, ishte fantastike. Akoma nuk e kam mësuar mirë sepse po vipin ata njerëzit aty sipër. Po po e provoj një herë edhe unë të hypi. O Gerdi, më kanë thënë që ti nuk e po për herë parë. Si ishte vitin e kaluar? Super. Ha? Edhe si vjet super. Po kur ishte më super vitin e kaluar apo tani? Po ka atë veçantinë vet se vitin e kaluar për shembull ishte edhe vesha më okay. Ku diun se si ta shpjegoj. Nëse tash okay. Është një gjë që po ta shikosh me vëmendje ka ardhur edhe në trend. Kemi ardhur në pedonale në shkodrën e biçikletave. Dhe pikërisht pak më andej tek Marubi do të mblidhen të gjithë. Dhe festa do të filloj pas pak. Dhe festën ju së bashku me mua totalisht swing nuk duhet ta humbisni apo ja. Si që edhe më duket paralajmërova, ja ku kam filluar të mbliden avash-avash të gjithë, tek Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi. S'ka nevojë për shumë komente, të gjithë e dinë që është Marubi, që është pjesë e historisë së Shqipërisë tashmë. Edhe pastaj me sa di programi vazhdon tek bashkia dhe fillon festa muzika e të tjera e të tjera. Të cilat do të zbulojmë së bashku. Kam përshtypjen që e gjeta pikën e takimit ose më saktë skenën ku do të bëhet festa. Akoma nuk ka filluar sigurisht sepse vazhdojnë gjithë pjesëmarrësit vizitën tek Muzeu Marubi dhe do të vinë këtu. Do të vinë këtu ku do të mblidhen tek kjo pedonale. Dhe sa të flasun, presin të filloj festa më mirë. Më ndiqni. Më duket pak sikur me këtë emrin Antran Tren i keni rënë pikës. Dhe vitin e kaluar kishte këtë emër aktiviteti dhe është gjithmonë kështu? Po, edhe do e gjithmonë kështu. Me edhe me gjithë pengesat që kemi. Është shumë, nuk i njoh pengesat, do mi thuash në qofë se për ty janë të rëndësishme me i thënë, sepse do shtë ndimojnë për të regulluar vitin tjetër, me qësë do t'jemi përmishëm. Nuk i themi, okay. I te i kalojmë. Okej. Edhe ky pozitivitetin pëlqen shumë. Fakt është një aktivitet, më beso, unë jam gazetare kulture, shumë vite e kam harru, që 17 vjetë që kam fillu të bëjë këtë punë. Por aktivitet kulturor, ka ishtë gëzushëm, ka ishtë pozitiv, unë nuk isha parë në njerës, ka ishtë të lumëtër. Ja e pesot. Të lumëtër. E pesot. Në fakt, unë e dija dhe vitin e kaluar dhe mbresat kanë qëndë më dhaja, por mendoj që titulli është shumë i goditur dhe kujti ka vajtur mëndja që ta quaj Andran Tren. Të gjithëve kush është pjesë e jona, i kanë këto ide të bukura. Andra në tren është Andra në bezë në Shkodër, ne e bëm e këthym Andra në tren. Ka shumë e thjeshtë. Shumë e vërtet. Mirë, përsa fillon tani aktiviteti dhe sa? Besojmë nga ora 6 dhe pak fillon aktiviteti. Dhe zgjat? Ky është aktiviteti i dytë i ditës, sa quajmë. Aktiviteti i parë është ai në tren, ky është i dytë. Jo, edhe Marubi ishte një pjesë aktiviteti, mos ta harroj. Absolutisht po. Një ndër arsyet tona ishte që me sa të kemi ne mundësi të promovojmë edhe Shkodrën me gjithë bukuritë e veta që ka, si natyrore, edhe arkitekturore, edhe me fotografitë e Marubit, edhe me Kolit Romenon, me këtë vepër të mrekullueshme të Kolit Romenos. Shumë e vërtet. Pastaj këtu ka përsëri një aktivitet tjetër apo këtu? Jo, me këtë koncert përmbyllim te Kafe Ama. Jo, nuk përmbyllet këtu sepse kemi teatrin Migeni, që është banda që vjen nga Italia me personazhe super. Ai fillon në çfarë ore? Fillon ora 8:30. Të pyes për këto oraret, sepse kur të transmetoj programin, kam parasysh që njerëzit do ta ndjekin me shumë kuriozitet dhe mbi të gjitha
do të keni informacion që ata që humbën thon mos dhe ta dinë që vitin tjetër. S'ka problem, vitin tjetër jemi prapë këtu. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit, faleminderit. Lo spieghi un po' quella passarella che hai fatto? Perché anni 40, siamo dai social marubi, erano gli anni, sono marce un po' fasciste, capito? Allora, ah, ok, ti ha ricordato un po' quella... Anni 40. Ma non sei un assolutamente fascista. No, viva non la libertà. Non sei neanche un comunista, no? Non sono per la libertà, pane, amore e libertà. Sì, è arrivato col treno qua? Sì. E come mai, nel senso chi... L'ho organizzato un club che si chiama Hemingway. Lei è cliente là allora? Ogni tanto vado, ma si sparge la voce, amici. Ho capito, com'è come esperienza? Com'è stata? Beh, io l'ho fatto già l'altro anno, molto carino. Ah, okay. Ma soprattutto perché c'è un'atmosfera di divertimento, una specie di imposizione. Il divertimento è un'imposizione mentale. Guarda, ti è sembrato un po' strano che così lungo il viaggio, sai che quale ferrovia? Un po' strano, beh, in effetti è un po' strano. Infatti, mi chiedo, da un punto di vista economico, mi chiedo, ma che ci vuole a metterla in funzione che dura un'ora e mezza? Sarebbe veramente stupendo, capito? Per il commercio, il business. Sai che io quando vengo in Italia la prima cosa che faccio è che salgo su un treno perché mi manca. È vero, il treno. Però ti dirò, il treno, guarda, io sono andato una volta in Inghilterra, c'erano dei vagoni personalizzati, ossia vagoni che facevano il commuter da Londra, ogni vagone era chiuso e c'erano soltanto 4 persone, pensa che carino, molto diciamo intimo, capito? Adesso l'hanno soppressi per questioni di sicurezza, sei bellissimo. Grazie. Invece lei è un classico gentiluomo italiano. No, grazie. No. Ma io amo scooter, sono tanti anni che sono stato qua. Ciao, bella. Mua më bëri shumë përshtypje barku jo dhe jam shumë kurioze të di me tren erdhe me gjithë të barku. Më mjen keq të shkënjej, por jo me makinë. Jo, nuk po shkënjeve, s'ka problem. Kishte edhe një djalë murare më duket, ëh? Uh-huh. Domethënë me djalin me vete, me barkun me vete? Po, nuk me lesi, me vete. Mirë, patjetër. Do të kishim bën vitet 50. Më bën përshtypje iniciativa mirë duke pasur parasysh të paktën për një grua se e di mirë që rëndon ky drejt. Rëndon pak. Edhe të komplimentoj që gjithsesi nuk e lë rastin pa ardhur. Shumë faleminderit. Faktikisht kishim momentin fundit tam po shkojmë se para shikosh edhe koha me shi, po tham sido që të jetë. Do shkojmë. Edhe e ke kuruar mirë edhe lukun e të gjitha? Shumë faleminderit. Qenë muzika jazz apo... Po. Ndonë se duke sikur atyre njerëzit kanë pasur më shumë stil. Femra ishin më femra, meshkujt ishin më meshkuj. Kjo është e vërtet, kam përshtypjen. E diti atë bukurën e jazzit që po i binte njëri pianos, edhe po i binte, kur mbaroi e pyeti njëri, çfarë ishte i tha? Ky i tha, nuk e di. Kur nuk e dini, tha, është jazz. Ja kaloni sa më bukur. Shumë faleminderit dhe juve. E kështu kam përshtypjen që mund të quhej saktësisht gaz dhe hare në Shkodër. Fakt, festa, dhe pse koncerti akoma nuk ka filluar, mund të themi se festa në vetvete mund të deklarohet
që nga ky moment e hapur, ajo që t'jep kënaqësi është se shikon njerëz nga të gjitha grup moshat, duke llogaritur nga të rinjt tek fëmijët e vegjël. Edhe ja ato, se nuk dua të them, dhe, e, ja, ja, flasim pamjet në këtë rast. Është ora pothuajse 20, më besoni që Shkodra sonte është më e gëzueshme se zakonisht dhe më e gjallë se zakonisht. Ne do të shkojmë tani tek Teatri Migjeni, sepse atje është me të vërtetë i ftuar një grup perl i muzikës jazz. Nga Italia vin ata. Do zbulojmë më shumë kur të shkojmë atje tek Teatri Migjeni. Ja kështu thonë që janë kështu. Hajde me mua. Kam përshtypjen që në këtë lloj aktiviteti fjalët e shumta janë fukarallëk. Me thënë të drejtën, në momentin që hym në Teatrin Migjeni dhe do të dëgjojmë këtë grup kaq siç u thash, është e kot që të flasun dhe me siguri që nuk do më lënë të flas, sepse duhet mbajtur qetësi dhe duhet shijuar ajo muzika që është vështirë për të kuptuar që quhet jazz në këtë ditë ndërkombëtare të jazzit. Unë them, futu brenda dhe shijo koncertin.